Pritet dhe ndarja e Partisë Demokratike, është në fakt në gjykimin tuaj një ekuacion dëmtues, ju kandiduat shpallët kandidaturën për primaret në Partinë Demokratike, nuk e di nëse ju trëmbe ardhme e Partisë Demokratike e përçarë, ndërkohë që s'po merrni vetëm me këtë gjë, po merrni edhe me teatrin sot, ose më saktë vini nga gjykata këtu në program. Po, ndërkohë, po, të flas shumë shkurt për ditën e sotme, në fakt sot kam qenë në gjykatën penale Tiranës, 2 vite e 6 muaj pas shëmbjes së teatrit kombëtar, ku kemi një vendim gjykatës kushtetuese që shfuqizoi VKM-n e transferimit të pronës së teatrit kombëtar nga Ministria e Kulturës ke Bashkia e Tiranës, dhe rrëdhimisht nxori shëmbjen e teatrit kombëtar të palishme. Por atë nat mediat gjithë kanë qenë dëshmitar që shumë qytetar, aktivist politik, politikan, por dhe artist janë marrë përdhunshëm, janë shoqëruar në përkomisariate, janë arrestuar dhe janë çuar në polici, ku një prej tyre kam qenë dhënë. Dhe me të dalë nga komisariati jam mbajtur për rreth 10 orë në drejtorinë e policisë Tiranë dhe pastaj në komisariatin numër 6 në kombinat, ku në fakt nuk kam qenë dhe i vetëm, kam qenë dhe me artist në qeli. Unë kam depozituar një kallëzim prokurorinë e Tiranës për ndërhyrje për veprime arbitrare të forcave të policisë shtetit, për dhunë të ushtruar nga ana e tyre, dhe në pas kam bërë dhe ekspertizën mjeku ligjore e me radhë. Pa. 2 vite e 6 muaj më pas, për hir të vërtetës e kam ndjekur, me kokë forci këtë çështje, me prokurorinë e Tiranës. Prokuroria ka vendosur ta çojë në gjyq për gjykim këtë çështje dhe pretendon që ka identifikuar policët që kanë qenë atë natë këtë teatri kombëtar, që në rastin tim, unë jam i vetmi që kam bërë kallëzim, e kam ndjekur këtë çështje, kam dhënë premtim publik që do t'i shkoj deri në fund dhe do t'i shkoj deri në fund, kanë gjykuar se i kanë identifikuar policët që kanë ushtruar dhunën fizike dhe verbale mbi në këtë rast mbi personin tim. Do të shkoj në gjyq, edhe pse është e vonuar, patjetër që do ta ndjek këtë çështje edhe për t'i dhënë një mesazh qytetarëve që asnjëherë nuk është vonë, asnjëherë mos hiqni dorë në çdo moment që policia e shtetit nuk sillet konform ligjit, patjetër kallëzojeni penalisht, denoncojeni publikisht dhe ngrini zërin për të drejtat e juaja. Mos harrojmë, ka qenë një natë në cilën orën 4:40 mëngjesit ka ardhur policia për të çëmbur teatrin pa asnjë mjet identifikues, pa simbolet e policisë së shtetit dhe ne nuk e dinim çfarë ishin, a ishin policë, a ishin civil apo kush ishin ata persona. Pa. Kanë qenë të gjithë të mbuluar me skafandra, asnjëri nuk ka patur mundësinë që të identifikohej dhe ndaj un po ndjek rrugën gjysore edhe pa zbardh këtë çështje. Kjo do të jetë fushata juaj, domethënë. Jo, ka ndodhur sot kjo. Teatri patjetër që do të jetë fushata ime, zoti Zhej, dhe premtim konkret që teatri do ndërtohet aty ku ishte dhe siç ishte.